Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Isen Berisha tha se me sjelljen e tij Albin Kurti po vënë në rrezik miqësinë e Kosovës me shtetet që i kanë siguruar e se pavarësinë. Sipas deputetit Kurti po e mbush popullin me propagandë, ndërkohë gjendja sociale ekonomike në Kosovë është e mjerueshme. Kurti duhet të ketë edhe konsensusin e opozitës për vendime të mëdha, edhe të shoqërisë civile, por ai ka dalë edhe kundër partnerëve ndërkombëtar, siç janë SBA, për të cilën nuk mund të ecim përpara. Në mënyrë cinike dhe ironike, po tallet duke sjell kosto për Kosovën, deklaroi Isen Berisha. Nuk ka kosto më të rëndë se sa Kosova të jetë në sanksione vendeve që vetë kanë ndihmuar të çlirohet dhe vetë kanë dhënë ekzistencën. Në Kosovë humbulohet gjendja e mjerueshme me tema të mëdha në qeverisjen e Kurtit. 500.000 njerëz, shumica të rinj me diploma, janë larguar nga vendi. Kurti po e tërhesh popullin zvarr me propagandën e tij, shtoi deputeti. Ish ambasadori i Shqipërisë në OKB Agim Nesho ka thënë se ka folur për synimet e presidentit serb Aleksandar Vučić. Nesho është prejur se Vučić po kërkon të krijoj linja të pastra etnike, u synon të krijoj Jugoslavin. Presidenti Vučić po kërkon të krijoj linja të pastra etnike, me qëllim që të krijoj Super Jugoslavin, Serbinë e Madhe, dhe ne vazhdojmë prapa me atë që ka vendosur Perëndimi, potencoi Nesho. Ndërkaq, theksoi se Vučić është provokator sepse e trajtoi një marrëveshje që duhet të jetë panormalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Në mënyrë të pabarabartë, nuk mund të jetë një diskutim i Perëndimit sa herë që ka ambicie dhe teksa nacionalizmi i ri serb. Amerika dhe vendet perëndimore kanë gabim përballë faktorit shqiptar. Vučić ka thënë se do të ketë marrëdhë çmimi Nobel nëse do të njëjtë Kosovën. Faktori ndërkombëtar thotë që Kurti duhet të bëjë detyrat e caktuara nga vetë faktori ndërkombëtar. Kam qenë në New York një takim me personalitete të larta, ku Kurti tha se nuk jemi për të bërë ndryshime të mëdha, po për të bërë autonominë e gjerë. Tani po bindemi nga dita në ditë që pas u bësh përbërja Jugosllavisë, do i rikthehemi këtij problemi në mënyrë të vazhdueshme. Pra problemi që ndodhi me gjenocidin ishte një shpëtim që Perëndimi nuk e bëri për Kosovën, po për veten e tij, shprehet Nesho. Analistët Duga Dingorani, Shpend Ahmeti dhe Valon Murati kritikuan lëvizjen aktuale të presidentes Vjosa Osmani dhe kryeministrit Albin Kurti, duke vlerësuar se Osmani sillet fëminore ndaj SBA-s dhe BE-s, dhe se Kurti po bën gjithçka me manipulime për të shmangur zbatimin e formimit të asociacionit. Duke kritikuar strategjinë që marrdhënien me SBA-n, Gorani tha se deklarata e presidentes Osmani se qeveria dhe alatët të ulen dhe të merren vesh për planin për heqjen e dinarit është skandaloze dhe aq fëminore. Shikoni shkëmbimin e tezave që po mundohen të paraqesin kur është fjala probleme mes bashkisë ndërkombëtare dhe qeverisë së Kosovës. Dikush në një pozitë kaq të lartë shqipton një fjali që është fëminore, potencoi Gorani. Shpend Ahmeti, ish-kryetari i Prishtinës, ka thënë se në të njëjtin kohë opozita nuk mund të merret në propagandën e Albin Kurtit. Jam e shqetësuar se kjo opozitë nuk është në gjendje të luftojë propagandën e Albin Kurtit. Kur ke një qeveri që administron propagandën, atëherë duhet ta kmerresh. Nuk mund të ankohemi më se në zyrën e vetëvendosjes ka një ushtri analistësh dhe do t'i sulmoni ata.